Analisti miro baze shkruan se presidenti Macron nuk donde të ishte i paqart në ato gjitha në Tiran dhe shumë se sa penalizimi mund shumë për mos liberalizim në vizave, donde të të regon të udhejzve të Kosovës sa i nuk ka besim sa ta mban fjal në dhonor dhe këtë e ka nga një histori e gjatë aktesh politike dhe justifikimër që kanë kryuar atë klimos besimit e ka i, si njënga autor dhe planit të pagjes nës Kosovës dhe Serbisë. Kur presidenti i Francës deklaron se udhejqe e Kosovës nuk bën atë që thota i nuk e ka thjesht jetësim të karakteri tyre, se ka disa politikanë që gënjështën e kam pjesë të jetës të tyre politike dhe nuk mërziten shumë, por a i e merë dhe më seriozirë situatën, kur a i shikon se ata nuk bën atë që thona i dyshon se ata kanë në kok një plan tjetër nga i që bjenda kord me përëndimin. Shkruan bazët duke theksuar se, plan i bëgjë të trem përëndimin është një plan kundur dhe në veri që mund të qoj, ose në një konflikt të ri ose në këthimin e një gangrenet të pakicës serbe në verit Kosovës, për të ambajtur atë si kaus politike me të cilë në Albin Kurti mund të siguroj pushtet si populist që është. Albin Kurti do të kryoj besu e shmërin dërkomtare kur të ullet të bëjt detyrat e ti të caktuar në orë, pasin nuk e ka caktuar njëri supervizor të vuqgjit, teksa pasirat dhe akord verbalisht në orë për planin Franko-Gjerman, filloj të justifikoj se presidentisër vuqic nuk e donë të planin, sa i nuk të të zbatoj atë e tjere tjere. Vuqic ka gjend tjetër, ka latë të tjere nga Pekini në Moskë dhe ndoshta nuk ka ndërmënd kur të afirmosat plan. Por Kosova nuk duhet barazot me Serbin. Kosova duhet të kryjë gjithë detyrimet e saj dhe e tjallër Serbis në derë përgjësim për hedhën e erë të projektit Franko-Gjerman, theksoj me robaze. Si basti i pasorit duke ju referuar Serbis Albin Kur t'i kryoj bindjen se nuk ishtë ndërmen të plëtson të asnjë rekomandim dërkomtar dhe në vend që ta fuste Kosovë në prioritet të përëndimit e futja të nën në sankcionet përëndimit. A që rëndë shkjo sa dhe pasunit barbar të 24 shtatorit a jende nuk po barazot me Serbim përsa i përket sankcioneve, dhe gjitha kjo sa i ka kryuar munges besu e shmërije. Tani Albin Kurti mund të jetë gati të firmoz gjithë shka, por kjo do t'ja i koj që të bëhë dhe i besu e shumë, kur ndodhi 24 shtatori u pa i qartë se përëndimi ishte në kratë Kosovës me gjithë forcë, dhe kjo është garancia që përëndimi je për Kosovën. A i nuk e lea atë në dorë të Serbis, shkruan analisti bazës si pas të cilit, Nga nga tjetër Kosova nuk duhet të trajtoj kërkesët e përëndimit si një arsye pëse ndodhi 24 shtatori si shpo bënkurti. 20 ka të shtatori dodi nga e kundrëta nga fakti që Kurti u largua përëndimi dhe trimëroj Serbin. Tani do t'i duhet dy fishi i punës për të rikëthyrë besimin t'ek këpërëndimi, pas gjithë kësaj sërolatje dhe sankcionëve në Kosovës, ati duhet njerë energji për të këthyrë në pikën zero dhe pastaj për të filluar ngritjen. Êshtë kjo ërsyje që ajo që bëri Macron nuk ishte të bënda i shumë e pezullimin e procesit të liberalizimit të vizave, të cilat janë premtuar se do të iqen në janar, por me faktin sa i ka eqër vizën u e Kosovës, e cila për të është e ndepabesueshme.